الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم तुम हरगिज नेकी को पा नहीं सकोगे यहाँ तक कि तुम उन चीजों में से खर्च करो जिनसे तुम मोहब्बत करते हो. Ju kurse s'mund të arrini mirësinë gjërsa nuk shpenzoni për asaj që e doni. Me të vërtetë Allahu e di mirë çka shpenzoni ju. Surja Al Imran, ajeti 93. Mesih premtulli salam duke shpjeguar këtë ajet thotë: në këtë botë njeriu e do shumë pasurinë. Andaj sipas njohurisë së interpretimit të ëndrave ose sipas shkencës së interpretimit të ëndrave, nëse dikush shikon në ëndër se ka nxjerr mëlçinë e vet dhe i ka dhënë dikujt tjetër, atëherë kjo lidhet me pasurinë. Për këtë arsye, duke treguar metodën për të arritur besimin dhe bindjen e vërtetë, Allah thotë: "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim." Pra, ju s'mund të arrini mirësinë e vërtetë derisa nuk shpenzoni për asaj që është më e dashur për ju, sepse pjesa më e madhe e dispozitave rreth dashamirësisë dhe përkujdesjes ndaj krijesës së Zotit përligj nevojën e të shpenzuarit të pasurisë. Me të vërtetë, mëshira dhe simpatia ndaj njerëzve dhe krijesës së Zotit është pjesë e rëndësishme e besimit, pa të cilën nuk mund të përsoset apo rënjoset besimi. Vallë, a mund të sjellë dikush dobi tjetrit pa bërë asnjë sakrificë? Sakrifica është kushti i domosdoshëm për dobishmërinë dhe dashamirësinë. Madje ajeti "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun" udhëzon pikërisht për këtë altruizëm dhe sakrificë. Pra, të shpenzuarit në rrugën e Allahut është kriter dhe vërtetues i sinqeritetit dhe druajtjes së njerëzit. Kriteri dhe dëshmia e sakrificës së Abu Bekrit radhiyallahu ta'ala anhu për hir të Allahut ishte e tillë që nëse i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam shprehu një nevojë, Abu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu dorëzoi gjithë pasurinë e tij. Është mirësia e Allahut të Madhërisëm që na mundsoi të pranonim mesyen e premtuarit selam, i cili jo vetëm që ndërmori një reformë rënjësore në besimet dhe veprat tona në përputhje me porositë dhe mësimet e Zotit, por nëpërmjet Kuranit ai gjithashtu na mësoi metodat e lartësimit dhe dëlirësisë shpirtërore. Ai në tërhoqi vëmendje për të përmbushur të drejtat e Zotit dhe ato njerëzore. Na frymëzoi se për të arritur pëlqimin e Zotit duhet të sakrifikojmë jetën, pasurinë, kohën dhe evlatin ton. Madje nga secili do antar i xhamatit të tij kishte pritshmëri, pra Mesih premtulli selam kishte pritshmëri që do t'u nënshtroje jetën e tij plotësisht porosive të Zotit të lartësuar. Dhe vetëm atëherë me të vërtetë ai mund të quhet musliman ahmedian. Andaj duhet të orvatemi për të përshtatur jetën tonë në përputhje me pritshmërinë dhe dëshirën e Mesihut e premtuarit selam. Ky fragment shpjegon ajetin që kam recituar në fillim. Në këtë ajet, Allah lartësuar na tërheq vëmendjen ndaj detyrave tona dhe një prej tyre është sakrifica financiare.
Sakrifica financiare në vetvete është një temë e gjerë. Megjithatë, siç ka theksuar Mesih premtues selam, se ajo shërben si një mjet i rëndësishëm për të përmbushur të drejtat e Allahut dhe të robëve të tij. Andaj, duke u përmbajtur këtij aspekti, do t'ju parashtrojë disa kërkesa. Esenca e shkrimit të lartë përmendur të Mesihut të premtues selam është se sakrifica financiare ka një rëndësi vitale si për përmbushjen e të drejtave njerëzore, ashtu edhe për përhapjen e fesë. Meqë të dyja këto detyrat do të arrinin pikën më të lartë në kohën e Mesihut të premtues selam, andaj ne muslimanë median jemi me fat se duke synuar pëlqimin e Allahut mundemi të plotësojmë ose të luajmë pjesën tonë në përmbushjen e kësaj detyre. Nëse bota e babzitur pas pasurisë bën çmos për të arritur atë, pjesa më e madhe e muslimanëve median në ndikimin e edukimit dhe mësimit të Mesihut të premtues selam shpenzojnë nga pasuria e tyre të dashur për të arritur pëlqimin e Zotit dhe për të përhapur fenë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Madje nëse për ndonjë arsye u paksohet mundësia e të shpenzuarit, ata trishtohen dhe përpëliten nga keqardhja. Pra, një gjendje e tillë shpirtërore, fryma e të shpenzuarit në rrugën e Allahut dhe aq më tepër edhe sakrifica e jetës, të gjitha këto dëshmojnë një zëri se për hapjen e fesë të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Allah lartësuar ka dërguar Mesihun e premtuar dhe lullëzimi, ripërtritje dhe triumfi i Islamit janë gërshetuar me qenien e tij. Prandaj vërtet është Allah i cili po ushqen besimtarëve frymën e sakrificës financiare, si dhe ato të tjera. Sot do t'ju rrëfej disa ngjarje, të cilat tregojnë se si Allahu u ngjall besimtarëve shpirtin e sakrificës. Kjo dukuri nuk është kufizuar vetëm për një shtresë, popull apo vend të saktuar, por çdo kush që nënshtrohet Mesihut të premtues selam i përgjigjet këtij edukimi të pastër shpirtëror, qofshin popullet afrikan, ato europian apo banorët e ishujve. Të gjithë po i bashkohen këtij ndryshimi. इसलिए अल्लाह ताला ही मोमिनीन के दिलों को Amiri i Burkina Fasos shkruan se presidenti i Gjematit për qytetin Fada rrëfen se si vjet për Kurban Bajramin ai nuk kishte asnjë para në shtëpi. As që të mjaftonte për një vakt ushqimi. Le që të mendoje për të lidhur për të thirrur kurban. Gjatë këtyre ditëve, imami i xhamis në tërhiq të vëmendje ndaj sakrificave financiare në lidhje me arkën e Terik e Xhedidit. Duke besuar se Zoti do të plotësojë nevojat e tij, ai pagoi 2000 frank për këtë arkë. Pra, gjatë këtyre ditëve, imami i xhamis na tërhiqte vëmendjen ndaj sakrificave financiare në lidhje me arkën e Terik e Xhedidit. Duke besuar se Zoti do të plotësonte nevojat e tij, ai pagoi 2000 frank për këtë arkë. Zoti tregoi një mrekulli dhe të nesërmen vllai i tij i vogël i dërgoi një sasi të konsiderueshme parash nga bregu i Fildisht. Diçka që nuk i kishte shkuar mendja, kështu që ai arriti të therte kurban dhe të plotësonte shpenzimet të nevojshme shtëpiake. Duke parë këtë mrekulli vetëm brenda disa orëve, atij i përforcua besimi. Misionari Burkina Faso shkruan se një antar nga Vidbu, zotri Trable Adem Sahibi, kishte bler fara pambuk për tregti.
Por kur erdhi koha për mbjelljen e pambukut, ai nuk gjeti askënd që të blinte për ti. Pra të që ti e blente farat. Ai u shqetësua shumë se po nuk ushitën farat, atëherë si të rregulloheshin shpenzimet e shtëpisë. Pra i hutuar nga këto mendime, ai shkoi te misionari i xhamatit, i cili i tha se të shpenzuarit në rrugën e Allahut i largon vështirësitë e kësaj jete. Ai e këshilloi që të ndiqte këtë metodë për të gjetur zgjidhje problemeve të tij. Ai duke ndjekur porosinë e misionarit pagoi në arkën e Tehrike Jadidit, madje premtoi se nëse del nga situata vështirë me ndihmën e Zotit, atëherë do ta paguante edhe 10.000 të tjera. Ai sa kishte paguar ato para, Zoti bëri që i erdhën aq shumë klientë që pra ai sa kishte paguar ato para, pra në kontribut, Zoti bëri që i erdhën aq shumë klientë që e gjithë sasia e farave u shiten brenda pak ditësh. Të ardhurat ishin më shumë se sa kishte llogaritur ai, andaj duke mbajtur fjalën, ai më një herë pagoi edhe 10.000 franka të tjera në rrugt të Allahut. Vitin e kaluar në Burkina Faso, një person me emrin Nelaji kishte bërë bet. Unë nuk kam bërë thirrje të gjitha xhamateve, udhëri thotë që unë nuk kam bërë thirrje të gjitha xhamateve, që antarët e rinj duhet të ushqehen me frymën e të shpenzuarit në rrugën e Allahut. Prandaj përpjekjet tona duhet të fokusohen për të integruar antarët e tij, antarët e rinj në sistemin financiar të xhamatit. Nuk ka rëndësi se sa japin ata. Pra nuk ka rëndësi se sa japin ata, por e rëndësishme është që çdo musliman ahmedian të edukohet me sakrifica financiare. Pra kur edhe këtij antari të ri i u bë thirrje për të shpenzuar diçka qoftë në një pence apo një frank, me që ahmedian e kësaj zone merren me bujqësi, prandaj sipas traditave vendase, ata në vend të monedës paguajnë me prodhimin bujqësor. Për të dhënë për prodhimin, ata kërkojnë thas apo trast për të shtënë sendet në to. Kështu që edhe misionari i dha dy thas të zbrasta. Ai mendoi se kalifi ka bërë thirrje, prandaj më duhet i përgjigjem edhe le të shoh çfarë mirësie vjen prej Zotit. Pra ai kontriboi me të kora që vlenin sa 22.000 franka. Pas kësaj sakrifice kur erdhën të kurat, ato ishin 2 fishi prodhimit që kishte pasur një vit më parë. Vitin tjetër ai erdhi dhe kërkoi 4 thas që të dyfishonte edhe ai kontributin e tij. Amiri i Liberis shkuan se misionari i tyre kishte vajtur në Cape Town County për vizitë. Duke shkuar për në Glor ku ndodhet një xhamat i madh, ai ishte nderuar në Gbina, ku relativisht xhamati është i vogël. Ai para se të nisë nga në Gbina u kishte thënë antarëve se do të kthehej në namazin e akşamit. Por me që xhamati i Glorit ishte shumë i madh dhe mjaft aktiv me antarë që kontribuojnë edhe me sakrifica financiare. Prandaj duke u takuar me antarë, ai u vonua shumë. Rrugës për në Gbinën ai mendonte se xhamati është i vogël, janë të dobët edhe sakrifica financiare. Dhe tashmë jemi shumë të vonuar, pra nuk ishte i sigurt se çfarë mund të bënte atje. Por kur mbriti atje në kohën e yatsis, ai u çuditë nga pamja. 170 veta e prisnin në xhami. Ata i thanë se me që ju në kishit thënë se kalifi ka porositur, pra ata i thanë se me që ju në kishit thënë se kalifi ka porositur
se të gjithë anëtarët duhet të kontribuojnë në arkën e Tehrike Jadidit, andaj ne të gjithë jemi mbledhur për të kontribuar në këtë ark. Pra e tillë fruma e sakrificës duhet të ekzistojë në xhamat. Njerëzit kujtuan se është një xhamat i vogël, janë të dobët dhe në sakrifica financiare, por u bëhet thirrje dhe ata nxiten për të paguar në këtë ark, ku u shpjegohet rëndësia e sakrificës financiare. Pra kur u shpjegohet rëndësia e sakrificave financiare, atëherë ata me njëherë bëhen të gatshëm për hir të Allahut. Pra nëse dikush ekziston dikush, pra nëse ekziston mangësia, ajo gjendet në sistem, ndërsa me mirësinë e Zotit nuk ka asnjë dobësi në besimin e antarëve të xhamatit. Pastaj amiri i Liberis shkruan që si vjet është formuar një xhamat i ri në fshatin Bilaver. Nuk ishte asnjë rrugë të asfaltuar që na çonte drejt këtij fshati, madje rruga është e pashtruar edhe nuk mund të quhet rrugë, por është një shteg që në shpijen drejt fshatit. Madje janë vendosur në vend të urave janë vendosur strungje pemësh sipër kanaleve. Muallimi, pra mësuesi fetar i xhamatit, shkoi në atë xhamat edhe që ti mësonte dhe tu tregonte atyre për sakrifica financiare. Pra ai i bëri të njohur edhe me arkën e Tehrike Jadidit, për rëndësinë edhe për historinë e kësaj arke. Dhe duke i premtuar që do të vinte përsëri pas një jave. Banorët e këtij fshati i thanë që okay, në rregull, ne jemi një fshat shumë i thellë edhe jetojmë në mes të pyullit, jemi njerëz të varfër dhe nuk kemi, kjo rrugë nuk është e tillë që të vish përsëri edhe të mundohesh edhe pra ti durohesh vështirësitë dhe mundimet e kësaj rruge. Prandaj ne kemi kuptuar rëndësinë e të shpenzuarit në rrugën e Allahut. Prandaj gjithçka që kemi ne ju mund të merrni edhe nuk keni nevojë të vini përsëri. Pra ju mund të shikoni që si Allahu po frymëzon këto zemra, edhe ata njerëz që kanë pranuar xhamatin në vende të thella, nga popull të ndryshëm, edhe ata duke kuptuar esencën e thelbin e këtij mësimi, edhe kanë kuptuar edhe rëndësinë e këtij mësimi. Pra megjithatë që nga dita e parë kanë hedhur hapa gjigant në fushën e sakrificave. Pastaj amiri i Beninin shkruan që në Porto Novo kemi një ahmedian të njohur i cili quhet Meshudi Sahib. Ai kishte paguar 1.000 sterlina britanike në Afrikë, kontribute deri në këtë nivel janë të jashtëzakonshme. Pra dikush të paguaj 1.000 sterlina. Kur misionari i tha atij se përse po bëni, po jepni aq shumë, sepse keni për të paguar edhe arkën e Vakfe Jadidit, edhe keni kontributet të tjera. Pra ai atëherë i përgjigj që le të jenë, por nuk dua të paksoj asgjë nga kjo ark. Allahu inshallah do t'i hap edhe mjetet të tjera dhe mundësitë të tjera. Pra kjo është afrum që cila po ngjallet tek këta njerëz. Megjithatë, misionari veproi mirë që e shpjegoi, sepse qëllimi nuk është që t'i mbledhim parat, por t'u ngjallim atë frum që e nxit për të sakrifikuar dhe pastaj shërben si mjet për të arritur edhe dëlirësinë shpirtërore. Para disa ditësh u zhvillua në Rabua konferenca e Khatme Nabuat. Pra kjo konferencë zhvillohet çdo vit edhe këtu në Angli. Aty një hoxh kishte mbajtur një fjalim të zjarrt, edhe duke pretenduar që xhamatin musliman Ahmedia
e ndihmon edhe mbështesin edhe fuqi të mëdha dhe shtete të fuqishme. Prandaj ky xhamat po arrin suksese dhe progresin. Por Zoti bëri që pas pak qastesh po i njëti hoxh u shpreh vetë se xhamati Ahmedia po arrin sukses dhe progres sepse edhe të varfrit e tyre shpenzojnë në rrugën e Allahut dhe po janë po këto para që mundsojnë thirrjen e Islamit në mbar botën dhe na kanë kaluar në të gjitha drejtime. Pra ky xhamat na ka kaluar në të gjitha drejtime. Pra megjithatë duhet sqaruar që asnjë shtet dhe asnjë qeveri nuk i ndihmon xhamatin, as ne nuk duam të pranojmë asnjë ndihmë, asnjë mbështetje nga shtete të ndryshme, nga qeveri të ndryshme. Është pikërisht fruma e sakrificës në këtë xhamat, falë së cilës Zoti ka bekuar të gjitha përpjekjet e tij. Misionari unë nga Benini shkruan që në një rajon që quhet Sawe, aty kemi një xhamat të ri që quhet Pel, edhe kishim organizuar një mbledhje mujore edukative në të cilën ne shpjeguam rëndësinë historike të arkës së Terik e Xhadidit, edhe po kështu edhe rreth sakrificave financiare. Në fund të mbledhjes, njerëzit antarët e xhamatit ofruan veçmas kontributet e tyre. Atëherë një person, një antar e pyeti misionarin se nuk kishte asnjë para me vete. Edhe ka shumë dëshirë të paguajë diçka si kontribut. Atëherë misionari unë lokal ndihmoi dhe shpjegoi që mund të jepte sa mundë sipas mundësisë. Atëherë ky antar shkoi në shtëpi, ishte shumë i varfër edhe nga shtëpia mori 2 kokër vezë me vete, e tha unë nuk kam asgjë tjetër përveç këtyre kokrave të vezës edhe atëherë misionari i shpjegoi që edhe kjo sakrificë ishte jashtëzakonshme dhe për te mundësisë së tij, edhe ishte e çmuar pranë Zotit, edhe asnjë sakrificë që bëhet para Zotit, bëhet për hir të Zotit, nuk mund të nënvlerësohet. Pra qëllimi duhet të jetë i sinqert. Këto ngjarje që ndodhin në vendet e larta afrikane në cilën ndërmend kohën e kalifit e dytë radhiyallahu anhu, kur gratë ahmediane duke u përgjigjur thirrjes së kalifit nga pamundësia financiare, sillen gjithçka që kishin me vete dhe shpesh jepnin pula apo vezë në rrugën e Allahut. Pra kjo tregon se ato ushqeheshin me ndjenje të sinqerta për hapjen e Islamit. Pastaj në një raport që është dërguar nga shteti i Malis, ata shkruajnë që një ahmedian i vjetër, Abu Bekr Gjara Sahibi, ndërpreu kontributet financiare dhe dalë nga dalu largua dhe uftoha nga xhamati duke mos marrë pjesë në asnjë ndër nga programet e xhamatit. Ndonë se u bën shumë përpjekje për të afruar atë, ai nuk pat asnjëra prej tyre nuk pat rezultat. Por pas një kohe të gjatë, një ditë ai erdhi pa pritmas dhe pagoi kontributin pra gjithçka që kishte për të shluar të kontribute. Dhe tregoi se natën kishte parë një ëndër dhe e sheh veten duke u mbytur në ujë dhe askush nuk i vjen në ndihmë. Atëherë i duket një varg në të cilën gjendej Mesih premtues selam, i cili ia zgjat dorën dhe e tërhoq në varg. Pastaj e porosit që të mos përtonte më në sakrifica financiare. Pas kësaj ëndre, ai i premtoi xhamatit se nuk do të përtoj kurrë në pagesën e kontributeve e as nuk do të shpërfil veprimtarinë e xhamatit. Pra, këtu kemi dëshmi edhe për rëndësinë e kontributeve, si dhe për vërtetësinë e Mesihut të premtues selam, se si një person pranon xhamatin nga një vend i largët në një shtet i largët dhe pastaj dalë nga dalë distancohet edhe përsëri ai orientohet drejt xhamatit nëpërmjet ëndrës. Në nga Benini, një rrëfim tjetër duhet të tregoj, në një vend që quhet Cotonou Zone, aty
kemi një thirrës ndaj Allahut, një antar që quhet Shafiu Sahib. Ai për të marrë sadakan e fitrit kishin shkuar në një shtëpi, edhe kur pyeti ai e pyeti zotin e shtëpisë mundësinë e tij për të paguar sadakan e fitrit, ai u përgjigj se kam vetëm këto 1500 franka. Gruaja ime që është shtatzën ka për të lindur në 2 ditë dhe për këtë më nevojiten 4500 franka. Por jo vetëm kaq, sapo më kishte ardhur qiradhënësi për të marrë qiran 3500 franka dhe ishte i zemruar se nuk kisha arritur të jepja diçka. Kështu që nuk kam asgjë që të jap juve. Pra Shafiu Sahibi, i cili është sekretari lokal i financës, ai e shpjegoi atë dhe tha që edhe në këto situata, në këtë gjendje, ne duhet të japim diçka në rrugt të Allahut. Pra dhe në qoftë se ai e shpjegoi që në qoftë se ai do të jepte diçka dhe do të shpenzonte diçka në rrugën e Allahut, Zoti sigurisht do të shpërblente atë duke shumëfishuar shpërblimin e tij. Pra Huzuri thotë që në raste të tilla misionarët tanë duhet të ndihmojnë njerëz të tillë që janë nevojtar. Megjithatë, ajo ngjarje që vijon na tregon që si Zoti i lartësuar ndihmon dhe përkrah antarët e këtij xhamati dhe si mbron edhe fjalët e antarëve të tij të këtij xhamati. Pra kur sekretari i tha se sigurisht Allah do të ndihmojë dhe sakrificat e tij do të sjellin rezultate, duke dëgjuar fjalët e tij, ai menjëherë pagoi 1000 franka si sadakaja e fitrit, ndërsa 500 franka të tjera për Terik e Xhedidin. Nuk kishin kaluar as 3 ditë që i njëjti person vjen i gëzueshëm te sekretari dhe i thotë se ditën që ju morët kontributin për meje, erdhi një person në shtëpinë time dhe më dha 10.000 franka dhe tha se këto janë ato para që i kishte dhënë borxh filanit dhe tashmë ti të ka kthyer parat. Unë i kisha kërkuar disa herë, por ai nuk më kthente parat, ndërsa tani që pagova kontributin, pa bërë asnjë përpjekje, vetë Zoti i mbushi zemrën e tij dhe ai më ktheu borxhin. Tashmë kam paguar qiran e shtëpisë, madje edhe lindja e fëmijës kaloi normalisht dhe Zoti më ka bekuar me një fëmijë. Isa Sahibi është një musliman ahmedian nga Darussalam, nga shteti i Tanzanis. Ai shkruan që në kishte pranuar xhamatin në vitet 90 dhe para se të pranonte xhamatin ai i përkiste fesë krishtere. Por pas pranimit të xhamatit ai shënoi progres të jashtëzakonshëm në besim. Tashmë ai është pjesëtar i sistemit të testamentit dhe është ndër të parët në sakrifica financiare dhe gjithmonë shënon premtime duke kaluar shifrat e viteve të vitit të kaluar dhe është shumë i përkushtuar edhe për të përhapur mësimet e xhamatit. Madje ka kaluar edhe median të vjetër në këtë përkushtim dhe ai vetë thotë që kur kam filluar të bëj sakrifica në rrugën e Allahut, kam parë bekimet e Zotit zbresin mbi mua. Zoti më ka bekuar aq shumë që është pamundur, nuk është e mundur për mua që të numëroj atë. Thot vetëm për të dhënë si një shembull mund të them që përpara kisha vetëm një shtëpi, por Zoti i lartësuar tani më ka bekuar me pronësinë e 3 shtëpive dhe madje edhe fëmijët e mi janë duke ndjekur shkollë të lartë dhe këto janë mendimet që Zoti më ka bekuar.
Ngjarja vijuese tregon se si Zoti frymëzon edhe fëmijët që japin diçka në rrugën e Allahut. Alada Region është një vend dhe misionari nga ky vend thotë që kishte shkuar në xhamatin Sojo për vizitë dhe aty një vajzë 7 vjeçe kishte sillte domate dhe speca dhe mandarina, kishte sjell atë ditë për të në vend të kontributit kishte sjell domate, speca dhe mandarina. Edhe tha që këto kam sjell për Terike Xhedidin. Presidenti i atij vendi tregonte se ajo vajzë jep kontribute çdo muaj, edhe pse është 7 vjeçe. Edhe në qoftë se mamaja e saj nuk I jepte para për të dhënë kontribut, ajo qante me lot. Kur misionari jon shkoi tek ajo për ta marrë kontributin, ajo kishte shkuar në shkollë, edhe kur u kthye nga shkolla dhe shkoi në shtëpi, nuk gjeti asnjë para, prandaj shkoi më një herë në ar, edhe mori këto sende, pra këto perime për të dhënë në vend të kontributit. Pra kjo është ajo frymë që Zoti I lartësuar ka ngjallur edhe në zemrat e fëmijëve. Presidenti I xhamatit të Nigeri thotë që kam pasur disa probleme financiare dhe isha shumë I mërzitur. Një ditë mendova se kisha 3 muaj dhe s'kisha paguar asnjë para në kontribut. Mendova se kjo ishte arsyeja pse ndodhesha në atë shtrëngesë ekonomike. Atëherë shkova në xhamat dhe pagova 4.000 naira si kontribut për 3 muaj. Zoti bëri që po atë muaj shita një parcelë dhe Zoti më bekoi me një fitim për 800.000 nxira. Kjo më përforcoi besimin dhe kuptova se Zoti është I vërtet në fjalën e Tij. Nëse dikush sakrifikon në rrugën e Allahut, ai ja kthen gjithçka duke e shumë fishuar. Tashmë ai ka bler një parcelë të madhe në kryeqytetin e shtetit Kogi, pra në Lokoja, dhe I ka dhuruar xhamatit për xhami dhe qendrën e re. Një Ahmedian nga Tanzania, Zoti Marvenda shkruan që ka marrësim deri në shkollën e mesme dhe për kohë të gjatë ngela pa punë. Pastaj gjeta punë si roje në një firmë që tregtonte me gaz. Paga u përsaktua për 56.000 shilling. Unë që atë moment u betova se pavarësisht situatave, unë do të paguaj kontributet e mia sipas normave të përsaktuara dhe nuk do të apartoj asnjëherë në përmbushjen e këtij premtimi. Pra ai I mbajti fjalën e tij dhe thotë që sot me mëshirën e Zotit të lartësuar, fal kësaj sakrifice të vazhdueshme, unë jam operator kryesor I fushës së gazit në këtë kompani. Edhe po marr 1.5 milion shilling si paga mujore. Edhe pse aftësia ime dhe kualifikimi im është vetëm deri në shkollën e mesme, edhe se madje sipas rregullave të kompanisë nuk jam I aftë të mbaj këtë detyrë dhe këtë pozitë, por është vetëm është mirësia dhe mëshira e Zotit të lartësuar që përmes bekimeve të sakrificave financiare unë shërbej me këtë detyrë edhe sot po paguaj kontributet e mia sipas normave të përsaktuara. Pra të tillë janë këta njerëz që po përparojnë në përullësi dhe në sinqeritet dhe si thot Allahu në Kur'an vanfiku khairan li anfusikum, pra nëse shpenzoni është më mirë për veten tuaj. Pra ata kanë kuptuar këtë mesazh dhe kanë kuptuar këtë mister dhe Zoti po I shpërblen. Nga India, sekretari I Terike Xhedidit, Shahabuddin Sahibi shkruan që një antar që radhitet ndër kontribuesit më të rregullt dhe më të përkushtuar në xhamatin e Gjerqerlës, pasoi humbje të madhe në biznesin e tij. Ai merrem me ndërtim dhe kishte shumë muaj që ishte I shqetësuar dhe më telefononte duke kërkuar lutje që të arrinte të paguante kontributin e tij. Pra I shkruan që një natë ai më telefonoi dhe tha të kërkoj që të takoja. Pra ishte shumë I shqetësuar
Dhe ky misionari, pra ky sekretari i Tehrik e Jadidit i shpjegoi që të besonte dhe të kishte besim të pathyeshëm tek Zoti dhe të falte 2 rekate edhe të lute edhe të pushonte. Por nuk kaloi shumë kohë që ai përsëri më telefonoi dhe tha, ju lutem prisni edhe pak dhe mos flini para se të vi. Pra ky antar ndërkohë që po lutesha më telefonoi kur erdhi pra në shtëpi kishte para me vete dhe tha që ndërkohë që lutesha më telefonoi një biznesmen tjetër, ai më kishte borxh dhe duhet të më lante një sasi të konsiderueshme parash. Por tashmë unë kisha humbur të gjitha shpresat, pra i kishte kërkuar disa herë, po ai nuk i kishte kthyer parat. Tani, ndërkohë që lutesha, ai më mori në telefon dhe tha, eja merr një herë dhe merri parat e tua. Me që kisha bërë një jetë se do të paguaj kontributin, prandaj Zoti më zgjidhi problemin. Pra erdhi me një herë për të paguar kontributin e tij, edhe pse ishte vonë. Pra Bashiruddin Sahibi është zëvendës drejtori i financës në Kadian, thotë që një antar i sinqert i xhamatit kishte premtuar për Tehrik e Jadidin për të paguar më shumë se 250% nga premtimi që kishte në vitin e kaluar. Pasi që bëri këtë premtime, ai u nis për zyrën e tij, po pastaj ai më një herë mori në telefon sekretarin e Tehrik e Jadidit dhe tha që se kur doli nga xhamia, pasi që kishte dhënë premtim për Tehrik e Jadidin, mësoi se kishte shënuar më shumë fitim në tregti. Unë mendoj se ky fitim vjen vetëm përmes mirësisë dhe mëshirës së Zotit të Lartësuar dhe fal premtimit tim që bëra në arkën e Tehrik e Jadidit. Prandaj dyfishoni premtimin tim. Pra ai kishte paguar 250% më shumë, por tani që mësoi që Zoti kishte siguruar dhe kishte dhënë fitim në tregti, ai dyfishoi premtimin e tij. Po kështu një misionar nga Kerala të Indis shkruan që një antar që është shumë i përkushtuar dhe shumë i përulur, shumë i sinqert në xhamat, kishte dhënë premtimin e Tehrik e Jadidit me një rritje për 200%. Ai kishte edhe si vjet kishte paguar kontributin e tij me rritje. Ai i tregoi sekretarit të Tehrik e Jadidit që kishte nisur biznesin e tij me një investim për 30.000 rupish dhe vetëm me 3 punëtor. Por tashmë Zoti i Lartësuar më ka bekuar aq shumë që sot kam 8 fabrika të mobilerisë në Indi, në Dubai dhe në Indonezi. Dhe kam më shumë se 500 punëtor që punojnë në fabrikat e mia. Gjithë ky progres që shikoni ju është fruta e të shpenzuarit rregullisht në rrugën e Allahut. Madje thotë që sa herë që jap diçka në xhamat, Zoti më kthen duke shumë fishuar para se të vijë koha e akşamit. Pra asnjëherë nuk kam ndier ngushtësi financiare fal bekimeve të Zotit. Po kështu nga Rabua në Pakistan, zëvendës drejtori i financës shkruan që në Karachi, kur kishte shkuar për vizitë, atëherë një banor i zonës Clifton, kur ky e inkurajoi që të paguante në Tehrik e Jadid, ai i tha që të shkuante vet me rritje premtimin. Ai kërkoi dhe pyeti se sa do të shkruante. Ai tha ai atëherë ju përgjigj duke thënë që nuk kam parasysh për kushtet tuaja. Edhe unë di vetëm për lagjën tuaj se sa duhet të jetë si buxhet, por nuk mund të shkruaj për buxhetin tuaj personal. Prandaj ju mund të thoni vetë duke ditur për gjendjen tuaj. Madje ai e tregoi edhe një ngjarje që kur drejtori i financës kishte shkuar në provincën Sind për vizitë, të njëjtën përgjigje kishte kthyer edhe një antar tjetër. Atëherë ai
kishte thënë atij që un nuk di për kushtet tuaja. Nëse unë ju them për të paguar 500.000 rupi, atëherë a mund të jepni mund të paguani 500.000 rupi në këtë ark? Duke dëgjuar këtë ngjarje, ky i ri, pra i riu tha, me që keni thënë për të paguar 500.000 rupi, atëherë shënoni 500 rupi si buxhet, si premtime nga ana ime. Pra ai po priste fëmijë, andaj ai pagoi 100.000 rupi nga fëmia që ende nuk ishte lindur, përveç atij premtimit që kishte bërë. Pra amiri i misionari i Zvicrës shkuan, thotë që Bekim Regjibi Sahib është një zvicran me origjinë dhe me origjinë është shqiptare nga Maqedonia. Ai është antarësuar vetëm në muajin tetor të vitit të kaluar dhe atëherë kishin ngelur vetëm 5 ditë në përfundimin e vitit financiar të Tehrike Jadidit. Dhe me të hyrë në xhamat, pa pasur asnjë premtim, ai menjëherë pagoi 1.000 franka zvicerane dhe në arkën e Tehrike Jadidit dhe premtoi për të paguar po aq para për vitin tjetër. Gjatë vitit kur mësoi për rëndësinë e të shpenzuarit në rrugën e Allahut, atëherë ai dyfishoi premtimin e tij dhe përveç Tehrike Jadidit premtoi për të paguar 2.000 franka zvicerane edhe në arkën e Ukfe Jadidit. Firma ku punon ai ja ofroi një kurs që është mjaft i kushtueshëm dhe zakonisht ky kurs ofrohet atyre punonësve që kanë përvojë të punës dhe janë mbi moshën 35 vjeç. Shumë persona dëshirojnë të ndjekin në këtë kurs, por nuk e arrin dot. Ai thotë që unë jam vetëm 23 vjeç dhe as nuk kisha menduar për këtë kurs, por kompania vetëm ofroi këtë kurs. Sigurisht ky është fruti i sakrificës financiare me të cilin Zoti më bekoi mua. Pra Zoti po u tregon shenjat e ekzistencës së tij edhe antarëve të rinj evropian. Po kështu, një tjetër ahmedian zvicran me origjinë shqiptare nga Maqedonia, Bekim Sahibi, shkruan se pronari i kompanisë sime ku punoj unë është njëri shumë kornac dhe i rrep në punë. Ai ka shumë vështirë, ka të zorshme nëse paguan, nëse i jep para dikujt. I jep shumë pak rrogë punonësve dhe gjithmonë punëtorët i kërkojnë rritje në pak, por ai ose injoron ose vepron me hile dhe dredhi. Pra i thotë që një ditë më thiri pronari në zgjur dhe tha që unë dua të rris pagën tënde. Unë u çudita dhe u habita dhe i thash se si ka mundësi, jeni shumë i rrep dhe si keni menduar për të rritur rrogën time. Atëherë pronari u përgjigj që nuk e di, asu nuk e di, por vetvetiu ky mendim ka pushtuar mendjen time dhe po mendoja që ka shumë kohë që nuk kam ngritur rrogën tënde, prandaj kam menduar që të ngre edhe të rris rrogën tënde. Pra ky thotë që pas asnjë arsye, ngritja dhe rritja e rrogës është rezultati dhe fruti i sakrificave financiare që arritet të bëja. Pra në Sydney Sahibi, amiri rajonal i Londrës, ai rrëfen një ngjarje të shokut të tij. Ai thotë që një musliman, një antar i kishte treguar që ai i lutte Zotit që të arrinte të paguante kontributin e Tehrike Jadidit. Allahu thotë që Allah më ngjalli mendimin se në vend të trenit do të udhtoja me autobus. Kështu që duke udhtuar falës do të kurseja parat. Ndonse udhtimi me autobus zgjaste gjysmor më tepër, por unë menjëherë fillova të veproja në këtë mënyrë. Kështu që arrita të kurseja 2 pound çdo ditë dhe në fund të vitit kurseva 400 pound, të cilat pagohen në arkën e Tehrike Jadidit. Pra njerëzit mendojnë edhe në këtë mënyrë. Në një shtëpi këtu në Londër, hajdutët vodhën të gjitha sendet me vlerë, por një zarf në të cilin ai kishte, pra antari i xhamatit kishte futur 1.000 sterlina për të kontribuar në Tehrike Jadidit, mbeti i paprekur. Ai shkoi në xhamat dhe dorëzoi ato para duke thënë se ato para e kisha menjanuar për kontribut dhe me që hajdutët nuk i kanë prekur, prandaj po ju sjell si kontributi im për arkën e Tehrike Jadidit.
Po kështu ऐसे लोग हैं वो इस पर एतराज करते misionari misionari imami I Australisë shkuan që gjatë ditëve të fundit kishim ijtema कमाने वाले को të khudamve edhe aty kisha bërë thirrje të gjithëve për të paguar kontribute në arkën e Tehrike Jadidit. Gjatë programit fëmijëve u dhanë çmime në formën e kuponave me vlerë dhe disa fëmijë që Arsalan, Atif dhe Kamran që duhen përmendur kishin fituar kupon në një vlerë për $89. Atëherë duke dëgjuar fjalët e mia, ata shtuan edhe $19 edhe dorëzuan dhe paguan $100 në arkën e Tehrike Jadidit. माली कुर्बानियों की तरफ भी तवज्जो देनी पड़ेगी और देनी चाहिए. Po do të thotë që रजीम जो किसी जमात disa persona दूसरों को kritikojnë जहर भर për dhe thonë që janë kontribute të përgjithshme që duhen paguar dhe pastaj kjo arka e Tehrike Jadidit dhe arka e Vakf Jadidit nuk kanë nevojë të paguhen. Një misionar më ka shkruar një letër të tillë edhe ai thotë që personi I cili ka kritikuar dhe ka ngritur këto kritika është I dobët dhe për të paguar këto kontribute edhe frekuenton shumë pak në xhami edhe ndër ata që nuk paguajnë kontributet e tyre në mënyrë të rregullt. Pra kontributi I përgjithshëm është duhen paguar me përparësi edhe çdo njeri që ka të ardhurë duhet të veprojë në këtë mënyrë. Ndërsa Tehrike Jadidi dhe Vakf Jadidi arkat të tilla janë vetëm shërben që antar të rinj të mësohen me sakrifica financiare. Edhe Hazuri thotë që këta kritik që këta persona që kritikojnë mund të numërohen në përkishta, nga një herë tentojnë t'u helmojnë mendimin edhe të tjerëve. Prandaj thjesht për informacionin e tyre dua të them që me mëshirën e Zotit të lartësuar sot mëtaja mbulon të gjitha vendet e botës. Janë 10 satelita që transmetojnë sinjalin e mëtas. Vetëm harxhimet e këtyre satelitave përveç shpenzimeve të stafit, të pajisjeve të tjerë janë aq shumë saqë kur këto shifra u tregojmë të tjerëve ata mbeten të shtangura nga habia se si mund të menaxhohen të gjitha këto kanale përmes këtyre satelitave pas një reklam dhe vetëm përmes kontributeve financiare të antarëve. Pra ata habiten ndonse mëtaja për të mbuluar shpenzimet e mëtas, disa xhamate japin edhe kontributet e tyre dhe mbështesin me buxhetin e tyre. Megjithatë, kontributi I tyre përballë shpenzimeve janë shumë pak dhe prafërsisht këto shpenzime janë po aq sa janë grumbulluar kontribute nga arka e Tehrike Jadidit si vjet. Pra, ju kam përshkruar vetëm një skicë të thjeshtë të këtyre shpenzimeve. Nëse dikush kritikon, atëherë le të kritikojë. Ne dimë se me mëshirën e Allahut të gjitha këto shpenzime realizohen në mënyrë shumë të organizuar dhe përpiqet deri maksimum që të kursehen paratë e xhamatit ose të shpenzohen në mënyrë të drejtë. Prandaj edhe xhamatet duhet të bëjnë përpjekje të veçantë që të kursejnë paratë e xhamatit edhe të zgjerojnë veprimtarinë e tyre, pra duke shpenzuar më pak duhet të përpiqen për të arritur rezultate më të mëdha. Ju kam dhënë disa shembuj për të treguar se si Zoti ka frymzuar zemrat e besimtarëve. Pra përpjekjet tona nuk arrin as të 10 të rezultateve që kanë arritur fal bekimit të Zotit të lartësuar. Është Allahu I cili përgatit zemrat për këtë sakrificë. Ai I di nevojat fetare dhe vetë realizon ato. On kam dhënë një shembull edhe nga Afrika, se si Zoti I lartësuar
I tërhoqi vëmendje një antari përmes Mesihut e premtuar selam nëpërmjet ëndrës. Pra Zoti na bën pjesëtar në këtë sevap dhe një mirësi dhe është një mirësi që u aqel derën mirësive të tjera pasardhëse. Tani dua të shpall vitin e ri të Tehrik-e Jadidit dhe dua të shpall edhe për raportin e vitit të kaluar. Ky viti ishte viti 80 të Tehrik-e Jadidit, i cili përfundoi me datën 31 tetor 2014 dhe sipas raportit si vjet janë grumbulluar 8.470.800 sterlina, pra afërsisht 10.800.000 euro. Pra krahas vitit të kaluar si vjet janë grumbulluar 601.000 sterlina britanike më shumë. Antarët e Pakistanit, pra Pakistani është në vendin e parë për sa i përket kontributeve. Antarët e Pakistanit nuk kryesojnë vetëm në sakrificat financiare, por edhe ato të sakrificas së jetës. Allahu u lehtësoft situatën dhe u dhën qetësi. Allahu hap rrugët e përhapjes së xhamatit edhe në Pakistan. Pastaj 10 vende të tjera përveç Pakistanit radhitën në këtë mënyrë. Gjermania është në vendin e parë pas Pakistanit, pastaj është Anglia. Anglia në vitin e kaluar gjendet në vendin e tretë, kurse si vjet është ngritur në vendin e dytë. Pastaj është Amerika, e katërta është Kanadaja, e pesta është India, e gjashta është Australia, e shtata është Indonezia. Pra Australia ishte në vendin e 7 vitin e kaluar, kurse ka zvendësuar Indonezin si vjet edhe si vjet gjendet në vendin e 6. Pastaj janë 2 xhamate nga lindja e mesme, pastaj është Zvicra, Ghana dhe Nigeria. Për sa i takon rritjes në kontribute, 10 xhamate të para janë kështu. Ghana është në numrin e parë, e cila ka shënuar një rritje për 50%, pastaj vjen Australia në vendin e dytë me një rritje për 44%, pastaj janë disa xhamate nga lindja e mesme, të cilat kanë shënuar rritje për 17%, pastaj është Zvicra me rritje 50%, pastaj Pakistani me 14%, është Anglia me 14%, Indonezia, India dhe Gjermania janë barabartë, pastaj në vendin e fundit është Kanadaja në këto 10 vende që kanë arritur rritje më të mëdha në kontribute. Për sa i përket pagesës sipas frumës, Amerika kryeson listën, ndjekur nga Zvicra dhe Australia. Vitit të fundit ju kam tërhequr vëmendje që nuk duhet të marrë parasysh vetëm rritja në buxhet, por ajo që është e rëndësishme është që duhet rritur numri i kontribuesve, jo thjesht numri, jo vetëm sasia e të ardhurave. Pra në qoftë se do të rritet numri i kontribuesve, atëherë vetvetiu do të rritet edhe buxheti. Deri tani si vjet numri i kontribuesve ka arritur te 1.211.700 persona, pra vetëm gjatë 4 viteve të fundit janë shtuar 600.000 antar kontribues në këtë listë. Disa xhamate po punojnë jashtëzakonisht mirë në këtë drejtim për të përfshirë sa më shumë antar në këtë listë. Xhamati Kababirit është në vendin e parë në këtë përpjekje, ndjekur nga Benini, Nigeria, Gambia, Senegali, Kameruni dhe Guinea Conakry.
Në Afrikë, vendi I parë për sa I përket kontributit është Ghana, pastaj është Nigeria, pastaj Mauric, Burkina Faso, Tanzania, Benini, Gambia, Kenya, Sierra Leone dhe Uganda. Në zyrën e parë, pra brezi I parë I kontribuesve të Tehrik-e Jadidit janë sipas arkivit janë 5.927 persona, sipas të dhënave të zyrtare 105 janë të gjallë, ndërsa të tjerët llogarit e të tjerëve që kanë ndruar jetë janë 5.822 llogarit që janë të hapura dhe kontribuohen nga mbahen aktive nga familjarët e tyre ose nga antarët të sinqertë të xhamatit. 3 xhamate të mëdha në Pakistan janë pra ato xhamate urbane janë Lahore, Rabua dhe Karachi. Pastaj në Gjermani janë Rüdermark, Neuss, Wertheim, Mehdi Abad, Drei-Isch, Goitsburg, Nidarok, Salmark, Bergnoid. Për sa I përket kontributit të ardhurave të Tehrik-e Jadid në Angli, 10 xhamate të para janë Jamia Fadl, Worcestershire, New Malden, West Hill, Mosque West, West Birmingham, Central Chem, Rens Park, Gillingham, Bethel Futu. Në Amerikë, 5 xhamate të para janë Silicon Valley, Los Angeles, East Detroit, Seattle, Harrisburg. Allahu I pranoft sakrificat e të këtyre besimtarve dhe u bekoft pasuritë dhe jetën dhe I mundsoft edhe xhamati që të shpenzojnë këto para në mënyrën e duhur. Pas namazit do të udhëhet një xhenaze në mungesë I cili I përket muallimit të xhamatit dhe misionarit të xhamatit Haji Yusuf Edusi Sahib nga Ghana, I cili ndroi jetë me datën 2 nëntor, natën e 2 nëntorit. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai kishte shkuar në Bolga Tanger për të mbikëqyrur ndërtimin e një xhamie dhe ishte nisur nga Kumasi në Bolga. Ky vend është shumë I largët, është 5 apo 600 kilometra nga qyteti ku jeton ai. Kishte parë edhe një xhami në Tamala, edhe duhet të flinte atje, atë natë duhet të kalonte atje, por ai ngulmoi dhe këmbënguli që të kthehe në Kumasi. Pra është thyer në Kumasi, por ndjente shqetësim, ndjente vështirësi edhe probleme tjera shëndetësore për dhimbje barku, edhe kërkoi që të nxitohej drejt shtëpisë sa më shpejt, edhe mbriti kur shkoi në shtëpi, ishte ushtri atje, edhe u ankua për dhimbje stomaku. Familja e tij e quan në spital, po ishte në vetdije dhe kërkoi nga doktori që të vinte në gjumë. Por doktori kur e kontrolloi, kuptoi që ishte në grahmat e fundit pra ishte në çastet e fundit të jetës, edhe pas pak çastesh ai ndroi jetë dhe doktori u tha fëmijëve se sepse nuk e njifte, nuk e dinte babain e tyre, por duke parë mënyrën e vdekjes së tij mund të kuptonte se ishte një njeri I jashtëzakonshëm. Pra ai ishte lindur me datën 15 dhjetor
në vitin 1942 në Kumasi, në një familje krishtere, dhe kishte nga fëmijëria kishte prirje të veçantë ndaj besimit, dhe ai vetë thotë që një herë kur ishte vogël mendoi që vallë çfarë do të fitoja po ta kisha të gjitha shkëlqimet dhe pasuritë e kësaj bote, por Zoti të kishte mbetur i pakënaqur prej meje. Pra punonte, ndihmonte dhe xhaxhain e tij, i cili kishte një biznes me kinema, shikonte edhe filma në atë moment, por ndjeu një niveri ndaj asaj pune dhe braktisi gjithçka dhe u kthye në shtëpi. Pastaj shkoi në kish, në një kish katolike, dhe aty bëri një lutje, tha: o Zot, nëse jeta ime tërheq zemrimin tënd, atëherë më jep vdekje kur je i kënaqur prej meje. Pra Zoti sikur se pranoi lutjen e tij, dhe po atë moment kur doli nga kisha, takoi një shok i cili i tha që o Joseph, sepse ashtu i kishte emrin ai, Joseph, dhe tha që kam dëgjuar një xhamat, edhe më ka pëlqyer mënyra më ka pëlqyer shumë argumentet që shtronte ai, edhe unë dua ta antarësoj në atë xhamat. Prandaj unë po shkoj në qendrën e tyre. Yusuf Edusi Sahib e shoqëroi atë, tha: "Okay, edhe unë do të shoqëroj ty deri aty." Kur ata shkuan në qendrën e xhamatit dhe biseduan me misionarin, misionari pa pyetur se kush donte të antarësohej në xhamat, u dha të dyve formularin e betit dhe u lexoi kushtet e betit, dhe pastaj dhe pyeti të kush dëshiron të antarësohet. Atëherë duke dëgjuar këtë pyetje, Yusuf Edusi Sahib më njëherë pas një ngurim tha që ne të dy duam të antarësohem në xhamat. Ai ishte vetëm 16 vjeç në atë moment, edhe duroi edhe kundërshtimin e prindërve, sidomos kundërshtimin e babait, por asnjëherë nuk u tërhoqa nga vërteta, dhe pastaj duke ndjekur edhe shkollën e xhamatit, ai u bë misionar, dhe me përpjekjet e tij edhe babai i tij pranoi xhamatin. Ai në moshën 20 vjeç përfundoi arsimin e tij në fakultetin e xhamatit në Ghana, dhe pastaj u martua dhe njëkohësisht edhe bëri progres në rrugtimin shpirtëror. Kur ishte 40 vjeç ishte usëmur rënd, dhe doktorët këshilluan që të prisnin këmbën e tij, dhe thanë që nuk ishte asnjë zgjidhje tjetër. Madje doktorët thanë që ishte një sëmundje pa shërueshme dhe nuk mund të jetonte gjatë, dhe ai vetë thotë që ishte shumë i mërzitur nga gjendja e tij, dhe një herë i lut Zotit duke thënë që duke ju drejtuar këmbës së tij që o këmba ime, unë jam shërbëtor i mësuar të premtuar, më duhet të udhëtoj në vende të largëta dhe ti s'mund të pengosh punën time. Pra i tili ishte pasioni i tij për të përhapur mesazhin e Islamit, mesazhin e mësuar të premtuar selam. Kalifi 4 Rahimulale e dërgoi në Amerikë për mjekimin e tij, dhe aty madje shkroi që i shkroi doktorit Kalifi 4 shkroi letër doktorit të Amerikës dhe tha: jeni me fat që Yusuf Sahibi po vjen tek ju, dhe mos kujtoni që ka ardhur Yusuf Sahibi tek ju, po mendoni sikur se kam ardhur unë tek ju. Ai është shumë i dashur për mua, prandaj kujdesuni për të sikur se kujdeseni për mua. ये बीमारी तो खत्म होने वाली है और तुम जल्द शिफायाब हो जाओगे. कहते हैं 9 साल तक मुब्तला थे बीमारी में, मगर उसके बाद ऐसा मौजज़ा हुआ कि आखिर तक अब तक इनको ai vetë thotë që kishte dëgjuar kur ishte
kishte parë një ëndër që kishte që shikon mur në murin e një shtëpie dhe muri kishte një mbishkrim ku dhe dikush recitonte nga mbrapa në sfond që innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, pra me të vërtet ata që thanë se Zoti junë është Allahu dhe i qëndruan besnik kësaj deklarate. Duke dëgjuar këtë recitim, ai pa në ëndër pa një person i cili i afrohet edhe ulet pranë tij edhe fërkon këmbën e tij dhe tha: Jusuf, mos u shqetëso, kjo sëmundje do të përfundojë dhe ti do të shërohesh. Ai thotë që unë kisha 9 vjet që isha në atë sëmundje, por pastaj Zoti bëri shfaqjen një mrekulli dhe u shërua dhe nuk pata asnjë gjumë të asaj sëmundje. Madje kur ishte 63 vjeç, kishte parë një ëndër që kush do të mbushte 63 vjet do të ndronte jetë. Prandaj kur i afrua vitit 63 të jetës së tij, ai thiri fëmijët e tij dhe lexoi u recitoi këta jetë të Kuranit: am kuntum shuhada idh hadara yaqub al maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaik. Se a ishit ju dëshmitar kur i erdhi Jakubit çasti i vdekjes dhe ai u tha bijve të tij: kë do të adhuroni pas meje? Pra edhe ai thiri fëmijët e tij dhe pyeti se kë do të adhuronin pas tij. Dhe madje u tha se ju keni para jush jetën time, unë gjithë jetën i kam përkushtuar xhamatit. Prandaj tani më afrohet edhe çasti i vdekjes dhe trashëgimtari im i sinqert do të jetë ai që është më i druajtur prej Zotit. Pastaj ai njoftoi vllajën e tij që ditën kur u bë 63 vjeç, kishte ardhur engjëli i vdekjes dhe ai i dha pak afat për të jetuar dhe tha që nuk tregoi qartësisht se sa vite do të jetonte, por do të jetonte pavarësisht deri moshën 70 vjeçare. Kur ndroi jetë Maulana Wahab Adam Sahibi, atëherë ai kuptoi që tani ishte radha e tij. Pra kështu po largohen dalë nga ndal antar të sinqertë të xhamatit të Ganës. Allah bekoft xhamatin me antar më të sinqertë se sa ka pasur xhamati i Ganës. Kishte ardhur edhe këtu në gjelsen e Anglisë, ishte i sëmur dhe donte të kthehet sa më shpejt. Një herë kishte ardhur në Angli në kohën e kalifit të 4 dhe kalifi i 4 duke mbatur fjalimin e tij e thiri atë dhe kur ai u afrua, ai duke vënë dorën e tij mbi supet e Jusuf sahibit, kishte thënë kalifi 4 që o Jusuf, unë e di se juve nuk ju pëlqen se veprat tuaja të tregohen të tjerëve, por ato tashme janë shfaqur vetvetishëm, janë bërë të njohur, dhe unë do të tregoj xhamatit se jeni besimtar shumë i sinqert dhe i delir. Ai teksa po dëgjonte këto fjalë qante me dënes. Kur kam shkuar për herë të parë në vitin 2004 në Afrikë, e kisha gjetur të përkushtuar dhe ndër të parët në sakrifica financiare. Kishte shpikur një ilaçe dhe kishte fituar goxha para nga shitja e ilaçi, edhe nga të ardhurat që kishte siguruar ai, kishte ndërtuar shumë xhami. Madje janë 40 ose 45 xhami që janë ndërtuar vetëm nga financat e tij, dhe ka ndërtuar ai vetë personalisht. Janë xhamit shumë të bukura dhe të mëdha. Madje më tregoi edhe qendrën e xhamatit të cilën e kishte ndërtuar me shpenzimet e tij dhe pra ishte njëri falës, ishte njëri shumë i thjesht, zemërgjer, i përullur, i druajtur
falësirregullt I tahajjudit, fjalbut dhe I pajisur me veti të larta dhe I përkushtuar ndaj kalifatit. Kursente para edhe në ushqim, në qoftë se shikonte që ushqimi harxhohe ose shkonte kot, I shkonte dëm ushqimit, ai mërzite. Dhe njëherë djali I tij Hafiz Ismail Ahmed, I cili është në vitin e fundit të fakultetit të xhamatit të teologjisë në Ghana, ai thotë që njëherë është edhe hafiz I Kuranit, ai thotë që baba im isha te baba im edhe bëra një veprim që I shkaktoi zemrimin. Dhe për shkak të Kuranit ai mu drejtua dhe tha që për shkak të Kuranit që ke në kujtesë unë nuk mund ta qortoj ty, por edhe ti duhet të respektosh Kuranin dhe nuk duhet të veprosh në këtë mënyrë. Kjo më bëri shumë përshtypje. Edhe Hudhuri thotë që ai ishte shembullor edhe për misionarët. Inshallah do të udhëj gjenazën e tij pas namazit. Allahu e mëshiroft dhe I lartësoft shkallën e tij në xhenet edhe u mundsoft fëmijët e tij të ecin përpara dhe të përparohen në përullësi dhe në sinqeritet. Amin. Allahumma amin. नमाज के बाद जैसा कि मैंने कहा कि नमाज जनाजा गायब अदा किया जाएगा. अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله